mërmoni se në kohë. Edhe më thonë prea se në kohë, kam bejnë që të mos të me dhe një që në mozi një të rapisht, një kreshtë e jasis, në më falë njëzët e kote, por pak ma shpejtë se ato që kanë që janë falë. E tash, të këna më falët halon ma shpejtë se që ka falët më një kjo. Mi po vjen një i dhe thotë, më në pi falë i me shpejtë dhe putarë se e praktikoj një sunet me kamerit e kësa. Ne i themi ati që kamerit sunet i ketu le mojë, i ketu u mejti që më më falë. Njëzë të rekordë të mbi, më më falë pak ma shpejtë se sa më më falë të rekordë. E tash, na po i falë pak ma shpejtë. Edhe po do më e falë me shtetë, ke nuk është namaz. Pse kështu? Për shkak se pejgamberi që thotë, me në kohë me imam, kush ka njësë me falë, namazin e të ravisë me imam, thotë edhe dhejnë, nuk quar me dojnë i gjëmisë, thotë hatta janë sori fër imam, ku t'i bene mu dhe jam në lejtë, thotë kush e firmon namazin e të ravisë me imam, edhe i falë imam një sot i falë, 20, 30, 36, 50, Po mendime tjera, të pari i kiti kanë 36 rekordë të rani, ne i kemi 20 me dhe një. Pra, falu në gjami, so i falë i mami. Pse me vepru kështu, për shkak që ka thonë për i gamesinam, ati i shënuan se si ku se me e falë të rëndovatë në mështë në fije. Pra, kje po cimë me arrit, e falë të rani, u për arrit më dhe dhe të rrit të rani, shkon të shpije së ti, vjen fjen, mi po ty shkru se si ku se me falë të rëndovatë në mështë. Kursa a i cilin, thot që unë e këtu halon me fojnë namaz në afilje të shpija me fojnë të të bogë me e në qëmonë, shkoj të shpija fojnë në të kur. A e e para e prish, apo nuk e praktikon vetë sunetin e pejgamberit edhe pse në realitet po thot që unë e praktikon sunetin. Pse? Sunet është në njëmi imami dërti në këtë dërë të rekote, për kosë të kusë nëse këma nevoj pa tjetë sunet, ose të duaj. Pasaj e dyta, Së përkatekon sunet e pikamirës, sunet e pikamirës është në një delë më me imoni. E dyta, thotë që unë e falë në natën. Ky momentin që delë, mas 8, 10, 12, 14, në këtë imoni së delë, delë pikamirës i ki e hu shansën me ju shkrujt e zoti se ka falë të natën e mas në fitë. Edhe pëse të është e këtë qëllimin, ma falë më falë, shkojnë të shpia, telefon, kompjuter, shkojnë në rejtë, edhe së falë. Edhe këtë një kupi, mirë po edhe këtë një kupi se vohi me imam me gjëmonë. Andaj, kjo këshirë dhe pikanjes në për atimi e këtë shirjetë, që me edukur gjëmatin, mos me bua gjëmi, dhe më thonën si t'i shka e zakonsh me hymë dhe hymë dhe ku t'i tiri këtë ku që ka dojë me bua. Pra, ky namaz ka regula dhe sotiva, edhe për të shirje, me plëtë vëmendje, edhe me plëtë veri, me i tonë, pa do është me në shumë asni me dhe, me i tonë në më qumë me dhebi ina Allahme dhe Banifës, që me dhebi si me dhebi më cilësor, edhe i cili ka ma shumë rekorda të sotina. Pra, është me dhe rigorosë, jo në kuptimin e fjallës të kjeronë, mirë po të edukon ty që shme falë në mazën. Të edukon ty që nuk është në gjami ku të shumë ty me hinë me dhebi, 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 mirë po të mëson ty që të thuj e imami Allah të bëmë, edhe t'ja dhokë për imami e salem valim rahmetullah, e salem valim rahmetullah, edhe t'i pra vepër njejtë si imami e pitisi në mozit të dhe shumë të shpija. Ty që kruho se si kurse me pafo me pasfaj në vatatë. Mirë po, për fatër keq, dykush në është të prej i një rancës, dykush po u tregu që unë e ndihë dhe qëka në tryshe, dykush e ka të dëgju t'i këtë, edhe pasaj dëshirën me sjetë qëka të drejtë që është në mesin tonë. Mirë po, ne jemi i duku kështu, edhe kështu duhet me mbirë, nëse edhe kështu në ka duku me nga meni sallatësënëm, që pasaj mos më në priru uti të kënjëzit, pra, kur imami me të këpirë, me dhe të këpirë, kur imami jemi selam, atër e jemi atë selam, nëse dëshiron me arri, ato shkëra me nga selam, me në kamë me malë imani, hatta e jansonit, uti me në hu të jam u lejë, kush e njës namazin të ragit bashkë një nomi në gjami, edhe nuk detin nga gjamija, pra përpose kur imami e vitis të ragit, pra dalin një gjemati, atër atyre personave i shkruat, së kurse dhe falë namaz nate dhe e rikonë në sykyrë. Edhe fundit ka thonë pejgame e sëra, me në kame, imen, me në kame, firë Ramadan, imen, rahdisemen, ufile dhe umen të të dhe dhëmbi, kush e falë namazin e të ragit, Treve të Taramia, këtë ujtë me kumë Ramazan, ka thonë pejgamberi sa me iman, edhe me shpresë, Allahu i afalë në gjënohën. Pra, vazhdojmë në lidhjeve,
vepra e bira të tjera që kanë muzima për Ramazan edhe një gjirat të dashme, lusë Allahu të leshanë që në vendisoj që të afshuzojmë këtë Ramazan nga se ditë për ikin edhe gjysma e ti muaj për kumë vese ka lutje për ka lutje nga sa sot kemi fillur dhe gjysmë të dytë Allah në përnof edhe në forsof edhe materi ajeti me smiki, alhamdulillahi, rabbil alamin.